Qeveria do të jetë e gatshme që të fillojë zbatimin e ligjit për sigurime shëndetësore me një korrik viti 2017, nëse nuk ka qenë e gatshme që ta bëjë gjatë dy viteve të shkuara, gjatë viti 2015 2016 i kryet gjitha përgatitjet, siç dash unë dyshoj që do të jetë e gatshme edhe për këta 4 muaj gjysëm sa kanë mbetur deri në hyrjen në fuqi me një korrik viti 2017.